Në kulmin e sezonit turistik, policia e Korqës poshton masat e sigurisë për gjatë taksit rrugor kapshtis që aftan. Në këtë zonë janë vendosur 8 patrulla lëvisse të cilat operojnë në të gjithë aksin kryesor të juglindjes. Patrullimet bëhen me oraret të caktuara dhe kryesisht në kohën kur fluksi lëvizjeve të automjeteve është më i math. Masat e shtuara synojnë që të parandalojnë aksidentet, si dhe për menatëgjimin e trafikut, pas i fluksi turistve gjatë këtyre ditve në juglindje ka ardhur në rritje. Ndërkoj gjatë 10 ditëve të fundit, mësohet se janë gjobitur nga policia e korqës rreth 1.800 shofer të cilët janë kapur në shkelje.